Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se keni ardhur në Next. Takojmë si çdo ditë në 15:30 në këtë takimin ton të përditshëm dhe vërtet të bukur ku kënaqemi pafund në shoqërinë e njëri tjetrit, ose të paktën kështu shpresoj unë. Duke sjell sa më shumë informacione që kanë të bëjnë pikërisht me të rinj që na ndjekin nga ekrani, por jo vetëm, edhe ata të cilët ne i kemi çdo ditë në studio, ne mundohemi që të jemi aktiv dhe mbi të gjitha të mbajmë atë energjinë që gjithë të rinj e kanë dhe nuk e di se si, por pavarësisht se unë mundohem që nëpërmjet të ftuarve tan të kuptoj se ku buron gjithë kjo energji, po ndoshta thjesht mjafton të jerë Gen Z, pjesë e kësaj gjenerate dhe padyshim që energjia nuk do të shtërojë asnjëherë. Më vjen mirë që në këtë emision jemi munduar që çdo ditë të flasim sa më shumë për ju, ashtu si kundër edhe në tematika të ndryshme. Në këtë pjesë të parë të emisionit do të flasim për gjëra të cilat njerëzit i shohin në fshehtësi tek ju, e sidomos djemt tek vajzat, dhe ndoshta ju nuk e kuptoni se këto tipare mund t'i shohin tek ju. Ndonjëherë kur realizojmë këto emisionet në Next, çdo puntat që sjellim këto tips të bukur, vëre se sa shumë gjëra kam mësuar edhe unë bashkë me ju. Për të kuptuar më shumë njerëzit, marrëdhënien me ta, ashtu si kundër do të ketë të bëjë edhe kjo rubrikë. Disa gjëra që njerëzit i kuptojnë te ne, dashur pa dashur, do t'i flasim tani me detaje se si funksionon. Janë studime të bëra mirë nga psikologët apo njerëz të specializuar, sociolog, nuk e di, por e rëndësishme është që i kanë një gjë vërtet të sigurt këto studime. Kështu që ne do të kem tani me njëherë hap pas hapi për t'i diskutuar bashk. Ekziston një mendim se kryesisht djemt nuk i kushtojnë rëndësi detajeve të vogla, por shohin vetëm gjërat sipërfaqësore. Mirë po gjinia mashkullore thell-thell interesohet për disa gjëra që mbase nuk do t'ju kishin shkuar në mendje. E mira është që ti mësoni dhe të shfrytëzoni në avantazhin tuaj. E para ka të bëj me një fakt vërtet interesant që ndoshta do të çuditeni, ashtu si kundër u çudita edhe unë sapo e mora skeletën. Ata janë shumë të vëmendshëm ndaj shprehjeve tuaja të fytyrës, dhe sidomos nëse jeni një person që mimikat i ka pjesë të, le të themi, përditshmërisë së tij, me vërtet duhet të keni kujdes se si po shpreheni me fytyrën tuaj. Gjane çuditshme, por djemt do të shohin gjithmonë këto veprime, apo thënë ndryshe mimika. Ndoshta surprizoheni, por djemt nuk vënë re vetëm sinjale të dukshme si lotot apo buzëqeshjet. Gjithashtu shohin lëvizjen e syve, pa kënaqësinë lehtë në buzë. Është absolutisht e gabuar të mendosh se meshkujt nuk mund të lexojnë emocione. Aftësia për të lexuar fytyrat ju jep atyre një mundësi për të kuptuar se çfarë duan tek vajzat përpara se t'i njohin. Ky komunikim, jo verbal, pra pa fjalë, mund të nxisë djemt sepse i ndihmon ata të ndihen të veçantë. Një pikë tjetër që ndoshta nuk do të kishte shkuar kur mendja se pjesët të rinjve mund të kenë këtë, le të themi, ide pjesë të përditshmërisë apo personalitetit të tyre është të shohin ngjyrat e veshjeve. Gjë e çuditshme, por është një truk shumë i thjeshtë për ta. Mjafton të shohë ngjyrën me të cilën një vajzë po karakterizon, le të themi, pjesë të rutinës së saj në veshje, apo nga ana tjetër, se si kjo ngjyrë ndikon në personalitetin e saj. Më kujtohet që ndoshta mund të kenë kaluar edhe 2-3 muaj, por e kemi sjellë në Next se si ngjyra juaj e preferuar tregonte shumë për karakterin ton. Dhe nga një anë, me sa duket, meshkujt e shohin këtë për të kuptuar më shumë rreth personalitetit të një vajze. Është një truk shumë i thjeshtë. Të gjithë e dinë se ngjyrat ndikojnë në humor, emocione dhe në oreksin ton për mënyra të ndryshme. E kuqja simbolizon energjinë dhe pasionin, e zeza elegancën, besueshmërinë dhe drojën, ndërsa roza ngrohtësinë dhe ëmbëlsinë. Pra, kur një grua zgjedh një ngjyrë të caktuar për të dalë me bashortin apo të dashurin e saj, ajo dërgon sinjale për humorin e saj. Përpara se të kalojmë në pikën e radhës, është momenti të flasim për Hawaiian Tropic, zgjedhjen time të përditshme sa i përket kujdesit që duhet të kemi ndaj lëkurës. Të gjithë e dim që tashmë dielli ekspozohet jashtë masës shumë në trupin ton, duke qenë se jemi në stinën më të nxehtë të vitit, pikërisht në ver. E teksa flasim për Hawaiian Tropic, është e rëndësishme të kuptoni se do të keni një mbrojtje me 100% ndaj ekspozimit tek dielli, duke qenë se është vërtet e rëndësishme nga ana tjetër edhe hidratimi i lëkurës ton për plot jo pak, por 12 orë. Imagjinojeni pak se çfarë cilësie ka ky produkt. Me Hawaiian Tropic do të bëni lëkurën tuaj të ndihet njësoj si të jetë në Hawaii, ashtu si kundër është edhe emri i këtij produkti, vetëm për hir të aromës fantastike që produkti ka, dhe mbi të gjitha pa përmbajtje vajore. Të gjithë e dim se çfarëdo produkti që të përdorim, nuk do dëshironim që të kishte përbërje vaji që do ta bëjë trupin ton të mos ndihet mirë ose edhe në fytyrë. Por nëse keni atë idenë e
frikës se nëse do t'jetë rezistent ndaj ujit, të jeni të sigur dhe nga ana tjetër që do t'ket një rezistens shumë të fort madje për 80 minuta. Produkti më i mirë që mund t'i besoni lëkurës tuaj është Hawaiian Tropic. Shijet personale në muzik ndikojnë shumë në karakterin e kujdo. Dhe me sa duket, sidomos djemt janë të vëmendshëm ndaj kësaj pike. Ngjyra juaj e preferuar mund të jetë tipike, siç e thash nëse kuqja tregon pasionin, por mënyra se si dëgjoni muzikën tuaj të preferuar, pra lloji që ju dëgjoni muzikën tuaj të preferuar tregon shumë për karakterin e një njeriu. Ne kemi sjellë në Next në fakt edhe se si ndikonte muzika tek secili prej nesh, por në këtë rast, me sa duket, djemt kanë të bëjnë le të themi me një rëndësi të veçantë që japin faktet se kush është muzika juaj e preferuar, të paktën zhanri muzikor. Kur ne dëgjojmë muzikë, jemi vetëm dhe të qetë. Niveli i stresit zvoglohet, por nga ana tjetër rritet edhe ndjenja e kënaqësisë teksa dëgjojmë muzikë. Do mendoni me të drejtë se ku lidhet muzika me djemt, nuk është për t'u habitur sepse ata i kushtojnë vëmendje kësaj pike. Pika radhës ka të bëjë me preferencat sërish, por preferencat këtë herë që kemi ne në pije. Se si ndikon kjo dhe se çfarë mendimi kanë ata, vërtet lë për të dëshiruar, sepse është shumë e çuditshme se disa njerëz mund t'ju them në thonjza, t'ju gjykojnë për mënyrën se si ju zgjidhni pijet tuaja të preferuar apo çfarë konsumoni kur jeni me ta. Preferencat në pije si dhe në ushqim apo rroba mund të tregojnë shumë për një person. Disa djemi kushtojnë rëndësi se çfarë porosit e dashura apo edhe shoqja e tyre. Ato vënë re gjithashtu nëse vajzat konsumojnë alkol, për të kuptuar nëse janë ose jo të varura. E megjithatë, në fund të këtij studimi vura re një konstatim që ishte vërtet real dhe mbi të gjitha duhet theksuar. Fakti se nëse vajzat preferojnë që të konsumojnë alkol ose jo, do të jetë krejtësisht një zgjedhje e tyre dhe nuk ka arsye sepse duhet t'i gjykojnë për këtë gjë, apo për mënyrën se si vishen, apo për mënyrën se si lyhen, nëse përdorin shumë make-up ose jo. E rëndësishme është që ti pranoni vajzat siç janë dhe mbi të gjitha ti doni për gjërat e tjera dhe jo për dukjen e tyre të jashtme. Ne sollëm disa detaje që djemt i vënë re tek vajzat, por megjithatë, mesazhin ton më të fortë nuk mund të rrim pa e përmendur që ti pranojmë njerëzit ashtu siç janë dhe mbi të gjitha ne vetë personalisht si vajzat e duam veten me të gjitha gjërat tona të bukura, por nga ana tjetër edhe ato që ndoshta ne i quajmë imperfeksione. Ne jemi imperfect në perfeksionin ton. Ne dim këtë shumë mirë si shprehje që është bërë tashmë klishe, por është vërtet e rëndësishme dhe mbledhur për të përmendur. Kështu ishin këto disa prej pikave më kyçe që djemt vënë re tek vajzat, ashtu si kundër dhe e hasa pak në çfarë po thoja nëse i përket mesazhit që donim të transmetonim edhe për make-upin. Një ndër pikat e radhës ka të bëjë me make-upin. Sa shumë vendosin ose sa pak, minimaliste ose ekstravagante, kjo tregon për karakterin tuaj, por kjo nuk do të thotë që ju gjikon juve. Të paktën nuk kanë të drejtë ta bëjnë. Shijojeni jetën dhe jetojeni atë siç ju dëshironi sepse është e juaja dhe askujt tjetër dhe e dini mirë se një herë jetohet. Next rikthehet pas pak në pjesën tonë të dytë të emisionit për t'ju transmetuar sërish gjëra shumë të bukura si gjithmonë, qëndroni me Vision Plus.